Autoriteti portual Durrës ka reaguar pas akuzave se mbetjet inerte të godinave të prishura nga tërmeti 26 nëntorit 2019 po hidhen barbarisht në kalatën e ish-peshkimit, ku po planifikohet edhe shtrimi një kalate të palishme dhe absolutisht jashtë kriterëve të ndërtimit në kundërshtim me planin strukturor të portit. Duke deklaruar se në zonën e ish-peshkimit nuk po ndërtohen as kalata dhe as godina të reja dhe duke nënvizuar se kjo hapësirë po rivitalizohet. Në një njoftim zyrtar, ky institucion po më dije se prej datës 25 tetor 2020 ka nisur punimet për prishjen objekteve të dëmtuara nga fatkeqësia natyrore në zonën e ish-peshkimit, si dhe evadimin e ngrihinave të rënuara ndër vite, gërmallave dhe kioskave pa leje, inerteve dhe barishteve të lëna prej dekadash, të cilat e kishin kthyer këtë hapësirë në një zonë informale dhe burim dotjesh. Punimet kanë nisur pas një studimi të realizuar nga Instituti i Ndërtimit dhe pasi janë siguruar leje dhe autorizimet përkatëse të Bashkisë Durrës, në zbatim të gjitha ligjeve dhe rregulloreve në fuqi, me synimin rikthimin e kësaj zone në një hapësirë të re shërbimesh për përdoruesit e portit. Theksojmë se në zonën e ish-peshkimit nuk po ndërtohen as kalata dhe as godina të reja, por po i rikthehet portit dhe përdoruesve të tij një hapësirë e re e lëmë prej vitesh në degradim, e cila shkaktonte vetëm dotje, shpenzime të pajustifikuara dhe probleme sigurie. Faza e pastrimit dhe evadimit do të pasohet shumë shpejt nga ajo e riabilitimit të zonës me nivelimet dhe rrethimet përkatëse sipas parametrave të sigurisë portuale për të vënë në funksion shërbimeve në tokë të mjeteve lëndruese turistike. Përfundon reagimi i autoritetit portual Durrës, i cili shoqërohet edhe me foto nga punimet për pastrimin e zonës.